Në ditën kur Kosova mbush 15 vjet së qenuri shteti pavarur, qytetarët kanë urime, por edhe mesazhe për vitet e ardhshme të Republikës. Disa nga qytetarët e Gjakovës që ne intervistuam, uruan për më tepër zhvillim ekonomik dhe punësim për të rinjt. Na urojnë që qytetarët të Kosovës t'ju përmisohet së pari jetesa, mandej të kemi një liri të plot lëvizjes, qarkullimit edhe me botën e jashtme, po ashtu uroj që të rritë tanë të mesin Kosovë, mas na ik truni i Kosovës jashtë vendit tonë. Urime mas pare për varësinë e Kosovës, shola ta shëmas është sa më mirë. Urojë që njerës më smi praktisë vendit, sepse duhet me luftu për vend tonë. Duhet fokusohem edhe pak ma tepër të rritë të punsoj ma tepër, edhe të kemi një prosperitet, mas na ikin të rritë prej Kosovës, se ku se nesë në kohën e tonë kemi ikë, kemi ndajt, kemi rujt, kemi punu edhe pa pare, po edhe 3 tash dhe punojnë. Për këto 15 vjet, pak u bo, shumë pak u bo. Osh desh më bo shumë ma shumë. E, për me bo, më bo shumë ma shumë, duhet më aktivizu, të gjithë më aktivizu. Jo, ku mendoni që duhet punot më tepër? Po të me punu, mas pare në ekonomi duhet me me. Ekonomia duhet me esë për para, punëzimi, mes më në dalë, rinia e migrim, një pjesë madhe e rinis në migrim në ka shku. Disa të tjerë thonë që për kaq vite, Kosova ka arritur, por duhet ende punë për t'u bërë. Për shtetin Kosovës, që orë që t'jenë pakës matë vëmendëshëm, e qytetarë t'a festojnë dinitetëshëm, ka të arritë në të mbaje, po duhet me pas apet të arritë edhe më të mbaje, për mëjtë më konsolidu si shtetë. Ndërka qytetarë të tjerë uruan edhe për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Rrat pa kisha pas qef dëshirë, a pritet numrit punësuve të mesin e trive, ekonomijat avanson, a zgjidhim një herë mirë raportin me Serbin. Më shkosh një herë për gjithmonë me qito bisedime me Serbin dhe juroj gjithë shqiptarët ku dhe jenë për këtë fest. Qytetarët u shprehen shumë entuziast dhe të lumtur për këtë fest, duke uruar që të gjithë të bëjnë sa më shumë që shtetësia Kosovës të merë formën e saj.